Përshëndetje miqtë të Radio Televizionit të Maqedonisë. Në kuadrë të debateve zgjedhore, sot do të flasim për komunën e Zhelinës, një komunë në rajonin e Pologut me 199 km2. Por pa humbur kohë dhe pa u zgjatur shumë, unë më njëherë do të prezantoj kandidatët e mi, të cilët janë të ftuar sot për të prezantuar programet e tyre për të fituar besimin e qytetarëve. Në anën time të djathtë kam Blerim Sejdiun, kandidat aktual dhe kandidat për të mandatin e dytë nga radha televizjes Besa. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Në anën time të majtë kam Fatmir Izairin, kandidat nga radhët e BDI-s. Mirë se erdhët. Në anën time të djathtë po ashtu kam Medin Nazifi, kandidat nga radhët e PDSH-s. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Dhe në anën time të majtë kam Mahir Ziberin nga Koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetë. Do të filloj me njerë me pyetjen e parë, me juve, zoti Sejdiu, do të anisim, cili ishtë motivi për të rikandiduar për të parin e komunës? Falemderit edhe njëherë shikuesve tuaj, përshëndes gjithë kandidatët që garojnë komunë Zhelinës, dëshiroj gjithë dhe fillimisht shëndet dhe suksesin këtë garë, pasi ende nuk kemi dal nga pandemia globale që na goditi gjithëve. Motivi jonë normalisht se janë qytetarët dhe është e ardhmja qytetarëve tanë dhe vendbanimeve tona. Ne normalisht se gjatë kësaj periudhe bëm shumë punë, mirë po asë njëherë nuk është mjaftë. Neve nga kanë ngele dhe shumë projekte tjera në realizime sipër dhe ne për qytetarët tanë duhet i përfundojmë ata projekte. Kjo është motivi jonë, motivi që në bënë edhe ma shumë punojmë. Ne normalisht gjatë kësaj periudhe kishim vështirësi tona me Covidin ku një vjet e gjysëm në pengoj për arsye se institucionet edhe pushtetet qëndrore edhe lokal umbyllën, ju e dini, me restorane, me institucione, me orë policore gjithë natën, dhe kjo ka ndikuar drejt për drejt në menaxhimin e komunës dhe me punët tonët përdiqme, pasi edhe qeveria ka punuar me administratë reduktuar. Motivi jonë do t'jenë gjithmonë qytetarët dhe mira e jetës dhe përmirësimi kushtëve për jetës. Do të rikëthemi sërish për të vazhduar, përshkak se ishit koha është e limituar, nga një minut keni për pyetjën e parë. Zotis Izairi, do t'ju pyetë atë një të në pyetje, cili ishtë motivi për të kandiduar? Them sincerisht, kjo është një kërkes permanente, jo vetëm e votuazve të mitë më hershëm, por e bashkësive vendore, e grupeve të qytetarëve, ata të cilët më së miri e vlerësojnë se si është, si ka lëvizur komuna këta 4 vite, ata të cilët shikojnë për vetë vendbanimet e tyre, që shojnë se në 80% të vendbanimeve nuk ka lëvizur asë gjë, nuk ka lëvizur një metër ju i sielësit në drejtim të vendbanimeve të tërvendit, projekt që edhe ndërtuam shumë në fazën e parë, nuk ka lëvizur asë një metër rreth kanalizimeve. Problemet të mëdhaja të komunës, çështje financiare, informacione që komuna ka rritur borxhet mbi 3 milion euro, që komuna tani është edhe nga këshilltarët komunal, kanë ngritur të përmbaruesi pa dinë, nuk është pagu mbrej, më të përse 10 rrata, apo 10 rroga të këshilltarëve, dhe sublimuar gjithë këta, më dhimë sot një komunë që ishtë respektabël, një komunë që vizitonin edhe ndërkombëtarët shpesh që të bjerën në këte. Do të rikëthemi se mbarën kohë. Zoti Nazifi, njëtën pyetje, motivi për të kandiduar, cili është? Motivi është i qartë, pa ofenduar asë një kandidati cili ka qenë paraprakisht kryetar komune gjatë 25 viteve që sa ekziston komuna Zhelinës për 96-ën, thanë pavarësisht se gjithë kandidatët janë mundu, pak nga pak, si mas mundësive, të përnojnë atë sa janë kanë mundë, thanë komune Zhelinës prap shifet, prap ka nevoj, sepse është një komunë me teritor të madhë, me shumë fshatra, dhe vlerësimi jonë, si parti, në thënë, është se nuk është punuar atë sa duhet, dhe ka nevoj për më shumë, dhe sigurisht që në këtë zgjedhje kemi ndalë dhe me programën tonë, që ne do t'ju ofrojmë qytetarëve për
për zgjedhjet lokale 17 tetorit. Faleminderit. Edhe zoti Ziberi, çfarë ju shtiu të kandidoni për kryetar komune? Po shifni e shkuara asnjëherë s'ka qenë referencë për të ndërtuar të ardhmen. Ndëgjoj motivet këtu që kamuflohen apo arsyetohen me projekte të ngecura apo me projekte, mega projekte që planifikohen, po si duket do vazhdon ajo telenovela e zgjedhjeve të vitit 2017. Motivi cili është, kur shofish se vendi jëtë ku rritë zhvillohesh edhe ku jetojsh, po zhitet, atëherë duhet dikush të ndërhyjë ashtu si krijesën ta shpëton nga ajo zhitja. Ka dhe shumë motive që këtu s'mund t'i numërojmë të gjithë tani, por motivi më esencial t'i ruajmë ata që kanë ngelur këtu, që mundësisht t'i motivojmë edhe ata të kthehen, ndoshta jo krejt, po aq sa do mundet. Faleminderit zoti Ziberi. Të zoti Sejdiu, tani do të dalim tek çështja e programit. Me çfarë do të kërkoni votën e banorëve të komunës suaj? Dhe lutem tri projekte prioritare që do t'i keni gjatë mandatit të ardhshëm. Kështu, unë para folsi i BD-s përmendi se nuk ka bërë asnjë. Keni replikë do të thotë? Asnjë, jo, po opinionit duhet ta dije këtë se nuk ka bërë asnjë metër tha kanalizim, ashtu e përmendi dhe e keni para disa minutave. Qytetarët do ta shohin më vonë këtë. Ma thonë vetëm në një fshat, në fshatin Lërz, vetëm në një fshat kemi të ndërtuar 5 kilometre kanalizim, vetëm një fshat. Nuk do të hinë fshatra tjerë, vetëm me një fshat. I këtë thatë asnjë metër nuk ka investuar. Kjo është e para. E dyta, thase... Këtë program? Mirë atër, nëse nuk... Jo, në regullë, vazhdoni për kërkoni replikë se e kam tek minutajë. Okej. Nëse e keni replikë... Ne do të vazhdo me projekte tona, si që përmenda ma herët. Për ne do tjetë... Kultura ende do tjetë ndër prioritetet tona, infrastruktura non toksore nuk ka përfunduar, ende, dhe këtë duhet jemi realist, ne jemi duke punuar në drejtim, ndërtuam shumë rrugë dhe rekonstruam thuaj se 80% shkollave, rekonstruam me shumë them të majme, duke mos fituar asë një denar 3 vitet e para nga Ministria Arsimit, këto janë fakte, do të jemi të fokusuar pra që komuna e Zhelinës tjetë transparenta, ashtu si shkemi, jemi dëshmuar pre vendit 78, ku e gjetëm dhe e solëm vendin e parë, nivel republikan, saj përket komunave rurale, kurse jemi rangomit të dytët në një raportim tjetër, analiz tjetër të tretët, në përbërin edhe të komunave urbane. Dhe më donë nga vendin 78, rangomi vendin e dytë mesatarisht, kjo do tjetë prioritet jonë edhe në të ardhmen, dhe normalisht se ne jemi në bisedime dhe dy veçpijatyre fabrikave janë hapur në komunë Zhelinës, njëra do të hapet në fund të këti muaj, disa dit, ose në fillim të pasimin në fund muajt, tjetëra u hapë para tre javë, pra ne prioritet do të kemi qështjën e punësimit, hapjën e fabrikave, qështjën e transparentës, kultura, arsimi dhe normalisht infrastruktura. Kur jemi të kultura, ati për ndërhyn edhe rinia, pasi ajo është të pindërë të dhe për ata. Kemi temë veçanë për kulturën dhe rinin. Zoti Fatmir, me qëfar do të kërkoni votën e banorëve të Zhelinës? Tri projektet kryesore që ti kemi, tri. Projektet kryesore, sigurisht që programa ime është në themë në bashkëveprim, bashkë me rënditje me agendën e BD-s, me agendën e gjelbër, dhe kryefjala e këti mandatit dhe tjetë ujësjedhës dhe kanalizim për të gjithë vendbanimet. Di shkollat të reja të cilat për fatë keqë vetëm njëra undërtu, nga 4 që ndërtova më heret, undërtu vetëm një e cerovës, ditë qira duhet të ndërtohen, dhe sigurisht që të sigurojmë kushte, infrastrukturë, arsim cilësor. Do angazhojme që komunat të kenë më të për kompetenca, rreth marjes kompetenca në shembull në arsim, në shëndetësi, në mbrojtje sociale, në kulturë dhe sport, por jo vetëm kompetenca,
Po njëkohësisht se kompetencat për të marrur nga pushtetet gjendrorë sigurisht që duhet të sigurohen edhe mjetet për realizim apo të atyre kompetencave dhe angazhimi im është edhe bashkimi demokratik në program, po edhe imi që edhe më herët në njësitë e kësaj bënjëvelesve qeverisës lokale, kemi tentuar që të rritim marjen nga 4.5% në 6% të vëshës që marrin komunat. Një formule rrërët ndarjes të vëshës, pastaj asnjëherë nuk është respektuar formula e 1% nga bruto prodhimi vendor që të ndahet rajoneve, dhe tani kjo politikë po zhvillohet më mirë, ka filluar të ecë, por do të jemi strikt që 1% që të ndahet, dhe në atë mënyrë duke bashkuar mjetet, duke ofruar mjetet, ne të bëjmë real ujësjelësin që 4 komuna me komune Bugovinës, Vrapçishtit dhe të Bërvenicës e kemi punuar gjatë kohë edhe dokumentacionin teknik që është në rajon të Pologut, të sjellim ujin cilësor edhe nga Shari. Do të vazhdojmë sërish me programet. Zotë Zyberi, në numëroni 3 projekte kryesore, cilët apo prioritare do të themi që do t'i keni mandatin të uaj nëse fitoni komunën apo menaxhimin e komunës? Po mund të ato 3 projekte t'i grumbulloj me një projekt. Një projekt që mund të kushton, të themi mund të kushton miliona euro. Projekti cili shqiptarve u ka munguar që 30 vite, po i ka munguar edhe komunës e Zhelinës, ku theksohet edhe më shumë. Transparencë, jo keq përdorim dhe llogaridhënie. Projekte të cilët të ardhmen do e mos duhet realizuar për të rrimë më këmbë situata që gjendet komuna e Zhelinës. Ndëgjoj se krye fjala që jenë ka ujësjelësi, mbas 30 viteve, pushtet, mund të them super pushtet, jo pushtet, edhe krye fjalë, së më duku që e krye ministrit, krye fjalë të jetë ujësjelësi për gjysën e, mund të them, 70-80% të komunës e Zhelinë kanë të lashe me ujën e pishëm, edhe ato fshatra që konsiderojnë se e kanë, vetëm quhet ujë pishëm. Një pjesë e komunës, komuna që i thuan pjesa e nalt, pjesa e Dërvendit, ashtu si e kanë ndarë gërësisht për të ndërtuar veglat e tyre politike, mund të them vetëm se kamuflohet atje dhe bëhen projekte për si e faqe vetëm për dalë në rjetet sociale. Asnjë projekt deri tani që është përmendur edhe duket në për rjetet sociale nuk është afatgjat. Në ditë të sodit të flasim për disa kore asfalt, në ditë të sodit të flasim për një infrastruktur që mund të thuash se është luks për atë, por të lashet halle që i ka jo komunë, duhet një ndryshim rënësor, duhet ndryshim një qasje serioze, se gjithat strukturë që mendojmë, edhe këto refrena që i ndëgjojmë 30 vite, për projekte për infrastrukturë, të ato projekte s'ka kusht të jetonë më. Njerëzit ikin, dikur ikshin se i deportonin, dikur ikshin për idare, sot ikin nga dëshprim. Faleminderit. Mbaroi koha, vetëm do isha një qartësim nëse keni për ndërhyj, keni 1 minutë replik. Pra për çdo pyetje për elaborim programit keni 2 minuta kohë, kurse nëse dëshironi të replikoni, i keni 1 minutë kohë për të përgjigjur. E kisha si sqarim, mos të kemi pastaj keq kuptim. Me zotin Azifi do të e keni fjalën ju, projekti kryesor apo programi ku është i bazuar programi juaj? Mund të na veçosh disa pika? Tani jemi në kodë zgjedhjeve dhe është e drejtë çdo kandidatit premtoj. Dhe për ato premtime, besoj që nuk marrë përgjithësi, është ta përgjithësi morale, po. Unë mund të premtoj se dëshira ime është po të vinë, bohem kryetari komunës, komunës Zhelinës do janë ndërtoj një shkollë të mesme, do ndërtoj një teatë, një shpi kulture, do ndërtojmë një, më thanë, shumë gjanja, mi po për qytetarin ajo është një absurditet, sepse ne jemi këtu ku jemi. Jemi, më thanë, pas 25 viteve, mund të themë lirisht, jemi në klasë të parë. Ende meremi me infrastrukturë, me kanalizim, me ujësjellës, me probleme në arsim, me shumë probleme që thotë qytetari indien.
Dhe problemi tjetër është që në 25 vite këto projekte po çarkullojnë faktikisht çdo zgjedhje, po çarkullojnë infrastrukturë. Ne sot veçit flasim faktikisht ki problem do të kish dash, do të thënë, deri sot që ma mos merremi ne me infrastrukturë, kanalizim, do të sjellës për merremi projekte më të mëdha. Mirë po, tani fajn nuk e kanë edhe kandidatët më njerë, me që jetojmë me një shtetë, shembul, ku në bas i gerecave që kanë komunat tani, më thanë, krijetari komunës duhet tjetë gjithdoherë lipës. Bëj projekte, të dorëzoj qeveris, do më pranohen, nuk do më pranohen, më thanë, me këto probleme gjithë krijetarë të komunave balafaqohen. Dhe kjo është ajo e keqe. Qësa i zot me qenë një kryetar komune, me këto politika e ka problem. Ju falënderoj, zotin Azif, atër, zotin Sejdiu, duke pasur parasysh se komunat rurale balafaqohen me budget të ullët në krasim me këto komunat më të mëdhaja që janë në pjesën më urbane, si do t'i siguroni mjetet pasi përmendet edhe disa projekte infrastrukturore të cilët sigurisht që kushtojnë? Mirë, ne kemi ditë si të menaxhojmë mjetë dhe si të fitojmë projekte dhe jo rastisht jemi aty ku jemi. Pra, komuna e Zhilinës sot me realizim është ndër komunat top 10 në Maqedonisë, nuk e them unë, e ke në Ministrit Finansave, raportin e fundit, aty mund të shifni edhe në institucionet tjera. Kemi një ekipë që këllqyrë dhe normalisht dim se si të kërkojmë dhe se si të realizojmë projektet tona. Ne për komunën e Zhilinës kemi ndërtuar një vizion për 30 vitet e arshme se si duhet ndërtohet. Nuk flasim vetëm për infrastrukturë rrugore. Ne kemi bo një qasje për këtë 4 vite qytetare që kanë pavë. Asë njerë komunë Zhilinës nuk është përdorë turizmi. Asë njerë të vetëme. Palat kulturës ka qenë ëndër të përmendet. Ne jemi duke realizu. Gjatë këti mandati do të kryhet, do të përfundohet ajo. Mjetet janë siguruara. Kemi organizuar festivale që kanë qenë të kategorisë rajonale, edhe nga Shqipëria, Misafirë, dhe nga Kosovë, dhe Macedonia, dhe kemi bërë, do me thonë, promocion të artistëve tanë, të veteranëve tanë, edhe veteran të UÇK-së, edhe veteran të arsimit, edhe në zënësit e shkëllqyëshëm. Dhe me thonë, kemi bërë dhe kemi dhe një qasje tjetër komunës, mos ngellet vetëm të ajo rethi vicios i disa intervenimeve lokale ati, por kemi ndërtuar për shumë vite. Në më dhënë, dhe projekte tonë në të ardhme do jenë të tila, pra jemi duke biseduar seriosisht edhe për dy qendra recikluese në komunë Zhilinës, dhe normalisht... Keni siguruar mjetet për këtë dy? Jo, nuk i kemi siguruar mjetet për këtë, jemi duke punuar që ne fillimisht du t'i parashikojmë, t'i bëjmë projekte dhe t'i realizojmë. Unë nuk do mund të, dhe asë njerë nuk kam thonë këtu se ne kemi, këllion, kemi bot, jemi jashtë mbi njerëzor, jo. Ne kemi realizuar, aqë sa nuk është realizuar asë njerë në komunë Zhilinës dhe këtë nuk e the mund. E thonë punët, qytetarët e shohën a çdo ditë. Në falderit. Zoti Zajri, si do t'i siguroni mjetet për... Shqipni, unë jam i dëshmuar si kam siguruar mjetet. Nuk mund të thuhet se në banimin e Medinit nuk ka kanalizim, asë në Zhilinë, të neve, pa asë në Strimnicë, pa asë në Uzërmishë. Të janë 50 km kanalizim. Pikrish nga këshpi debativi, kam thënë edhe para 4 vitesh. Nuk mund të thuhet se në tre vend banime nuk ka ujë shpunizim me ujë dhe sjellës. Ka frunzim e ujdoj sjelës. Në vendbanimet tjera që është bërë kanalizimi, është lëshur jeti i gipave të ujë sjelësit. Mirë po, mu më habit kërë dhe gjoj blerimin, thotë të nuk kam premtu turizm. Pikrish nga kjo shpi, edhe për mbeturinet edhe për turizmit, me kontratën lartë që ndronë të para 4 vitesh, Arti Future, si ta quenin atë kompaninë, me 60 milion euro, që do investohat, një zonë turistike në Sëllarev, që spaku neve si, të them, qytetarët e ati vende, jo si votuas, nuk kam votuar, por të në prezentoj një projekt ideor, se qka deshet thuash, të kam djekur, të kam dëgjuar në televizor, që ajo qendrë turistike bëhejt, kur të vinë nga Shkupi në Sëllarev, pastaj edhe më e fuqishme Mavrova, edhe më e madhe se Mavrova, dhe gjitha jo përfundoj me një banka që e për turizm. Dua të them,
jam qëndroj me Medinin, kur thot se ne mund të premtojmë gjithçka, ne mund fjalët mban, mund të themi projektet mëdhaja. Fundja, obligimi i kryetarëve të komunave është që të merren me këto probleme, me ujësielës, me kanalizim, me turina, me gjelbrim. Këto janë edhe kompetencat e komunave. Këto njëjtën e thonte edhe Blerimi para 4 vitesh po këtu. Tash ne flasim këtë shekull 21, siç e thot Mahiri, flasim për ujësielës. Po fakti është që Jaçës po është s'është i paskund. Tallet atje me ndjenjat e bashkëvendasve të vet, se për të ndërtuar një ujësielës duhet të kesh projekt, duhet të kesh sasinë e ujit, duhet të kesh cilësinë e ujit nga e bie, jo pa dokumentacion teknik, lënë që ajo është shkele ligjore, por të luën me ndjenjat e bashkëdhetarëve tu, ndërton ujësielës, duke pasur. Falënderoj, po mundën një replikë. Do të thonë do kërkoj ndjes prej Mahirit dhe Medinit, por ne një betejë që kemi përfunduar nuk duhet të kthehem. Qytetarët e din çfarë kandidati kanë pas, çfarë kryetari kanë pas, unë nuk duhet flas, nuk duhet në rritë sovrani. Do më donë Salareva, zotri Fatmir, ka projekt detajum. Se kemi pa? 300.000 metre katrorë është e projektume. Rruga Salarev, Gurgonic, është e projektume. Ka dokumentacion teknik. Jo e realizu. Mirë, ti tha, nuk ka projekt. Do më donë, 8 vite ke qenë, 8 vite ke qenë, kryetar komune, asë njëherë fotografi ti nuk kënë Salarev, jo të bësh projekt. Ti fotografi s'kënë Salarev. A ima gjenë një fotografi kërë gjenë kryetar komune? Sa të dush? Jo të fshatë mbrenda. Në vendin kërë qëmë në vend turistik. Nuk ke, se ke ditë se eksiston. Dhe me thonë, ka pashdollë bot një ujësielës, është duku realizuar. Si mund të realizohet pa projekt? Ka pas projekt, ka pas shpalje. Ka pas shpalli për fundisime publike. Dhe me thonë, ka kompani që e realizonat ka emër. A mund të më përgjë një shtëroj, shtjutëm, në esër të publikuar. Mos flasim gjërat cilet nuk kemi informacion, se nuk është në regu. Dhe me thonë, është mirë me folë qartë për ata që ju me doni se mund t'i bani. Ne në Salarev kemi bë atë që dyherë në bankën botërore për arsyetimi që edhe ne nuk i dim në është rëzu projekti. Ne kemi arritë të faktën të konkurojmë me projekt në bankën botërore. Me projekt detajum, bankën botërore, kemi dokumentacion, dyherë jemi rëzu. Herën e tretë ishim me Albanian Cross Border, me komunën e Korçës, që deshtëm që të bashkëpunem në këtë drejtim. Dhe ne jemi ende në procedurë në këtë drejtim. Në më dhe nuk është se, edhe festival kemi organizuat që lartë në këtë drejtim. E kishim temën të turizmi. Do të themi të vazhdojmë për sigurimin e mjetëve. Zoti Zibeli, sigurimin e mjetëve, thamë përmendëm pak më herët se është problem për komunat rurale në sigurimin e mjetëve. Por investime apo për zhvillim infrastrukturor në komunë, si do t'ja bëni ju? Për shifni, puna e mjetëve në këtë shtetë është e lashë, është problem për gjithë shtetin, jo vetëm për komunën e Zhelinës. Ato mjetë që i disponon komuna, edhe ato mjetë që mund të sigurohen nga investitor të jashtëm, është problemi se janë keq menaxhuar, janë keq përdorur. Flasim këtu për kulturë, për shtëpia kulture. Ne të ma thot njëri një agent për kulturë, edhe të mi numëron 5 artistë që janë stimuluar edhe vëdhën hapsirë që të performojnë. Ne me shtëpijat e kulturave kemi ptelashe në Shkupë edhe në Tetovë, e ku mbetet në Zhelinë. E në Zhelinë gjitha ndenjë mbjellin beton. Gjitha ndenjë dalin fotografi me projektet mëdhaja, që i përsëritim edhe i fotografojmë edhe flasim për ata projektet 30 vite. Flasim për kanalizime që janë investuar. Mirë po ato janë kanalizime me vetë finansimin e qytetarve. Edhe ujësielësi, edhe kanalizimi. Ka fshatra, mund të them të gjithë fshatrat, që atë që e ka ndërtuar vetë me vetë finansime dhe nga dora e zgjatur e diasporës, politika tani vetëm arin të arënon, edhe atë si dia dhe mundet të bënë. Flasim për turizm, luks që s'duhet flitet, Salareva shpërngullet, shpërngullen fshatrat, zbrasen fshatrat të fushës, nuk e njerës të flasim tani për fusha sporti, po së ndu i gjejmë vetë fmit luaj në ti. Ne kemi një hapsirë ati në Zhelinë ku mund thjesht ashtu si gjithë fshatin, ashtu si gjithë komunën, e kanë demoluar. Ati kemi deponi,
aty kemi një fush sporti me asfalt, aty kemi një fush sporti që është haruar, për është haruar për arsye se s'ka kush të bën aktivitete sportive aty. A mund të vesh pak një sqarim se duhet të informohet drejt, do të thonë. Po, legjia 1 minutë replik formoj njerëzit Blerim. Jo, unë jam i mirë informuar, po edhe njerëzit janë të mirë informuar se atë çfarë bëni edhe atë çfarë thoni, ajo duket edhe e jetojmë e përjetojmë çdo ditë. Atë që e keni bërë ju edhe atë që e keni trashëguar ju. Por atë flasim për një super pushtet. Nuk ka nevojë pse u shqetësu, pse ndi shqetësu. Jo, nuk shqetësohem, unë shqetësohen njerëzit. A bën ta thonë tash? Urdhno. Po njerëzit do thonë 17 tetore janë shqetësu. Do mos u shqetëso. Qetëso. Jo, Qetri, si nuk shqetëso. Jo, mirë ke punën ti. Ti do shkosh në radhë ditë me murin, mos u mrzit ti. Ti mos u shqetëso. Nuk e kam dertat. Nuk e kam dertat Blerim radhë. Mos u shqetëso ti, mos u shqetëso. Nuk e kam dert. Po mirë tash, po mirë tash ta shpjegoj. Nuk është puna. A bën ta shpjegoj? A bën ta pastaj? Deponi, tha, do nisi pika fundi. Një minutë regjë. S'ka deponi, ka park. Kjo është, jo, nuk, s'është park. Ndërtime sipër është, nuk ka qenë deponi. Nuk bën me folë kështu gjëra. Pallat kulturës më gabat thuaj se nuk na duhet. Se jo, nuk thash nuk na duhet. E treta. As se si nuk thash nuk na duhet. Mirë, po këtu politika ka prioritete. Mirë, cilat janë prioritetet? Ma vonë do thoshë. Mbas 30 viteve do vazhdojmë në para fushatës, para zgjedhjeve, po, aktivizojmë urdhra. Te ta përmendësh se nuk ka mundësi. Po. Tha deponi, nuk ka deponi. Pallati kulturës si me duke ndërtu. Do vizitojmë sot. Domethënë nuk kemi thonë se jemi duke ndërtu, pallat kulture bëhet, pallat kulture e zhelin. Në me thonë tash... Da flasim edhe për kulturë. Trimin vraja, haku mos ja haku, jo bende u nuk të vras, Blerim. Në me thonë... Da flasim për kulturë. Ti mos u mërzit, ketë mërzit. Agendën e kulturës të flasim. Ti mos u mërzit, ketë rujë. Asë si nuk mërzit, në Salarev. Në Salarev, unë nuk të ndalë njerëzit për me ikë. Nuk kam thonë se të ndalë njerëzit. Edhe një shtëpi me që na qenë në resursin atyre. I deportojnë kushtet që va kemi krijuar 30 vjet. Ne, kur themi turizëm, ne shfrytëzojmë resursin natyror. Ka do një vendbanim, nuk ka asnjë banor aty, ka do një resurs natyror që shkojnë krejtë e vizitojnë. Osh një statuj, ose është diçka nga natyra që del, krejtë e vizitojnë, këtë bota. Nuk do të se ka banim aty. Bota e vizitojnë Sallareve. More, thash, ka vendbanime në botë, që nuk ka banor aty, nuk banin askush, po është vend ma atrakcion turistik, asë një banor nuk ka ati. Salarev, kur themi ne promovojmë turizmin, nuk do të thotë se ne ajo adjend tjetëro e egzodusit shqiptar që i kërë Maqedonatës e ne ndaloj. Ne mundemi ndë një fabrik që jemi dy, kemi një është u hap, tjetëra është në hap i e sipër, për reciklimin e plastikës, fillon këtë muaj ose fillim të muaj që jemi, si jemi në fund muaj, ne këto mund t'i bëjmë, ta zbutim pa punësin. A sa i përket egzodusit, ajo të jenë politika qendrore që nuk kam fuqi unë të ndaloj ato. Papunësin është e zbutur Gjermania, Europa. Nuk e zbut një ju. Ja, do dalim... Mirë, nuk thash nuk kam fuqi unë atë thash, nuk kam fuqi ta... Do dalim edhe për emigrimin, se edhim që është fenomen tash... Nuk thash se e zbut. Do dalim edhe do flasim për këtër nëse keni do një plan konkret për ta zbutur sa do pak. Zotin Azifi, ishim edhe të kjo, mos që më ngele mborsht të këtë qështje sigurimit mjetëve, projekte tuaja do të tentoni të realizoni me bugjetin vetanak komunës apo do të tentoni përmes projekteve tuaja që i finansonë Bashkimi Europian? Tani, si fillim, po të bëmë unë kryetar komunët, duhet të detektojmë ku janë që ku ka ngellë projektet pa realizuane, dhe pëse janë shumë, dhe të shofim kandidati apo kryetari që li ka qenë dheri tani, qarë projekte dhe në lanë, dhe lanë bazë vete, dhe sigurisht që pastaj në bazë asaj, kur ne dhe bëjmë dedikimin e gjitha të repunve, dhe bëjmë projekte, dhe të konkurrejmë normalisht në për të banka bëtënore, për në institucion të jashme kështu, sepse gjithdo kundë, gjithdo fshatë, edhe pse flitit këtu se gjithë shka është. Në tonë, vetë Fatmiri e përmendi se komune e Zhilinës me 18 fshatëra ka veç 3 vetë banime ujësielë. Fshatin ka vijune, ujësielë s'ka. Fshatin ka vijune, premtohet 20 vjetë pulazi i shkollës. Sot e kësaj dite, shkolla është qashtu si është. Po, një minutë, vetëm për... Veç të amaroj, pasaj të amaroj minutajin që kam dispozicion. Dhe me thanë, pas taj, nga fshati im, uzërmisht palatit, kemi një fshat, me thanë, një rrugë që
premtohet 20 vite, sot e kësaj dite e rrugë është rrugë që është ndërtu para 50 viteve, rrugë e cila lidhë disa komuna, lidhë bile edhe magistralin me Kosovën, në lidhë, thot është 500 km nga komuna, është për më ka. Nga ura e gurit e vjetra që është Zhelin, në basë komunës kemi rrugën që qënë tjender... E kje tjender... 500 metrë, se 500 km. 500, sa. Jo, 500, palë, nëse kamë. Më thanë, që çdo ditë e shofim, është për më ka. Më thanë, ka shumë projekte, dhe shatalit, jo që digam ta. Dhe shatalit, më thanë, se në komunë Zhelinës ka dhe shumë për të bëha. Dhe do mundohemi, realisht, me forcat tona, me forcat tjera që ne të realizoni projekt. Të punë që shifën, që qytetari çdo ditë i shef të realizojë. Po. Sa i përket rekonstruimit të shkollës, një minutë rezervë. Tashmë un ka rahisja më shumë se jam kryetar komune dhe informacionet e këtyre dilemave që i shprehin këtu patjetër ti sqarojmë mirë. Shkolla e Fanolin Trebosh është me Ministrinë e Arsimit, është në procedurë dhe kemi ka kaluar komision. Dhe ne atë rekonstruim do të nisim shumë shpejt. Tani për arsye të zgjedhjeve kanë ngritur, janë ndërprer gjitha procedurat. Sa i përket rrugës, e kemi fituar përmes Ministrisë Transportit dhe Lidhjeve në Bankën Botërore, 5 rrugë tjera që do t'i realizojmë: Zhelin 2A, Kapazhdoll, Pallatic Zhelin, Pallatic Uzërmisht dhe Trebosh, rruga që e përmendi kandidati. Pra, këta rrug janë të fituara, të nënshkruara, të protokoluara edhe nga Ministri i Transportit dhe Lidhjeve. Dhe më thonë, ne duhet të nisim shumë shpejt ma ta. Presim atë dritën jeshile, nga Banka Botërore të nisim, ata procedura kanë kalu. Thonë, janë mjetet e fituara. Nuk thash se kam projekt, janë fituara mjetet. Edhe për shkollën, edhe për atë rrug. Rruga tjetër, Trebosh Tetov që e premtuam, ajo është realizu. Tjera të shofim qëfar do të realizojmë gatë këtë mandat. Keni replikë? Po, nëse ka mundësi, tash mos keqë kuptojmi se unë e pata, se unë nuk përmenda emër, se ka lanë kryetari të anishëm, unë tash për 20 vite premtoj, dhe tash se sot jemi në shketë situatë që jemi. Tani, a do realizohet, a nuk do realizohet, tani jemi në kohë fushate, do të lidhemi prapë se mund të premtojmë, mund të thëmi dhe po të pranverë dhe po të ndjesht, kalojnë 4 vite u bënë dhe su bënë, dhe une e kisha për qëllim të regoj situatën aktuale. Premtimet ma shumë i njajnë Zotni Fatmirit, se ma mirë i artikulon premtime. Ne i bëjmë realizimet. Po, e bja fjallë për premtime, sa i artikulon. Zotni Blerimi, pasim thire, i kep vetëm 5 projekte që mund të numërosh të vetë. Premtimet e mija, 97 projekte të realizuara, nuk më unë të më hojsh se, letë thot me dini, rrugë në Trebosh kam bërë, kanalizimi në Trebosh e kam bërë, gjipa të isjezë që janë të lëshuar, por i pa përfunduar, në Zhelin, 101, 102, 103 rrugë të asfaltuara, kanalizimi komplet, isjezë komplet, rezervari ujtë komplet, ju e dini fort mirë atë projektin që duhet të përvetsojsh, në lidhje me kërisht sa më e zhbogar Unioni Evropian në përmjet Bankës Evropi Investive. Jo, jo, të lutëm se pasim thire, më thire, se nuk duha të debatoj, të bjenë këtë nivel, po me gjitha te, projekte të mija janë të shkryuar, a projekte tua janë në Facebook vijat e bardha, ose unë bëj, realizoj kanalizimin në Zërmisht 5.8 km, i realizuar është e dinë, dhe më thonë, projektet të realizimit, kanalizimit, ta përfundoj, të lutëm, do të thotë, 5.8 km, unë njëherë e promovova kur i morëm mjetet dhe njëherë kur e kryet a kanalizimin, ju, ndërmare ka obligim të mban kanalizimin, 20 herë për më ban 10 metre kanalizim, ose kitchen e shkollës në kanalizim egzistus. Do të thotë Fatmiri nuk i ka fjalë boshe, Fatmiri i ban, dhe qytetarët shumë mirë e din, të unë nuk thëm askund atë që se kam ban. Thëm se kam ban 50 km jetë i sjezi, 50 km kanalizim, 26.000 km beka tona, nuk kam premtuar qudira, nuk kam premtuar se do bitë 60 milion euro, nuk kam premtuar se do japë me koncesion shko ato rrugët, kërë të thash pikrish këte emision, se qytetarët e do bërë që shka të paguin koncesion për që kënë shpirit veta, ose nuk ka interes. Nuk kam premtuar zona fantom, iluzione turistike në Salareja.
Kështu premtimi nuk kam bë. E imja ka qenë që të merem me çështjet reale dhe do vazhdoj për arsye se katër shkolla të reja ndërtova, gjash rekonstruova, se di ku i gjetëm më herët 8, po s'du të debatoj. Do të thotë, e gjithë kjo janë të shkruara që në programën e 2017. Fati keq, diçka është aty, se e ndërpreva. Fati keq është se në atë program unë është dash vetëm ta hek shkollën e Cerovës, po ju edhe të Rogles, ku ishë fati ta kishe bënë edhe të Leshnicës që e kelon. Kjo është investimi, kemi dokumente. Do me thonë, të replikojmë kësho pra. Në nisim pika shkollat. Njerë shkollat i qliruam nga politika, a i qliruam. Edhe mi morën kompetenca pse e shkarkova një drejtor me vendim gjithësor që ishë kryetar dege, ju e kështë i vëndu, kryetar dege i shtabit në shkollë. Këshilli i shkollës përbëhi nga antar policis, zyrtar policis, kemi këtë dokumentacionë. Ju keni qenë menaxhim. Rekonstruam shkollën total, dhe më thonë, të Strimnicës, Ibrahim Temo. Rekonstruam shkollën e Zhelinës, Luiz Grakuqi. Rekonstruam shkollën Palatic, Fanoli. Rekonstruam shkollën Uzurmisht. Rekonstruam shkollën Grupqim Pashkovas. Rekonstruam dyher edhe Musajt, edhe me Seko dhe UNDP, shkollën Rahmetullah Ahmetin Qiflik. Rekonstruam shkollën në Lërcë, Rahmetullah Ahmeti. Në më do, ndërtuam shkollën e rendë Cerov. Jemi duke ndërtu pasi përfunduam ato përkujimet publike të shkollës Leshnicës. Ju flitni për një periudhë 9 vjeçare me një kandidat që ka qenë 4 vjetë, 3 vjetë në opozitë dhe 1 vjetë e gjithë me koronë. Në më do, me pandemi. Në më do, pandemia. A do t'i po edhe unë 8 vjetë dhe do të debatojmë prapë ku kemi qenë dhe ku ishim. Replikë. Aja një minut replik për zotin Fatmir. Depolitizimi i shkollave. Nuk ka shkollë në komunë të Zhelinës, në të cilin nuk ndru 3 ose 4 herë drejtarët. Ti përmendi edhe me emra. Në Zhelinë, Ruhiu, Zeqiri, Limani, Djerë Ruhiu. Jo, jo, ato i bëni Ministria Arsimit, që ishte Ministri i juaj, dhe që në shkaktoj shumë probleme për arsye se e shkarkuam kryetarin e degës në vendin gjithësor, aja të konvertoj në politikë. Ja ta përfundoj, pastaj do t'ja përfundoj. E dëgjova, do të thotë, me drejtorin e shkollës, ke vendim meritor nga gjithë administrativ, që nesër qytetarve me padin gjithësore dhe të kushtuje dhe komunës dhe gjithësore që nuk e këthen drejtorin. Në grupqin, ke padi gjithësore, në salaref e binda gjatë që flikë lërës lullin që qapë dërheqje dhe nuk e bëne këto drama që u bëne. Për qëfar depolitizime, mos me ndonë për departizim apo depolitizim? Kjede shërbetore që nuk e ke patur... Departizim edhe depolitizim. Të dërheqje në partijet, të të shqietra. Departizim për si funksion partijak dhe depolitizim për rësie se arsimtare të ku shdonit gjdoherë ku kish zjedhje. Kjo është reagim qytetarës edhe unat. Ka tërherë ndrësh drejtorët, flasësht për depolitizim. Për zotin Zhiberi, regja një minut replik. Shifni ashtu si theksova edhe në fillim në hyrje të motivet, telenovele 2017 vazhdon. I kam djekur debatin ashtu me kureshtje, së farë kanë premtuar edhe kunder kandidatët, Basi Fatmiri që kandidon hera e 5. Kërë e 4. Ska lidhja i. Për tjetrin, mëndon. Kur dhe hupje prapë dhe kandidoje, se nuk je... Ja, ta lem ta përfunda. So vrani, va të punë. Po. Telenovela, si e thash, vazhdon, vazhdon me të njëtin fjalor, me të njëtet premtime, me të njëtet projekte. Për gjitha të riparime që flasin shkollave... Pra kemi çështjen tek arsimi. Tek arsimi. Ati ishte edhe tema, ati ishte edhe replikat, ashtu unë zef debatin në drejtim. Idet, ndoshta janë kurë nëziten, edhe nëse janë të të ndryshme, mund të jenë edhe produktive. Shkollat i kemi pasur dhe i kemi të politizuara. Kemi këshilla shkollash të këshilluara nga politika, edhe sot e sot. Nuk do t'i numëroj me emra të përveçëm. Nuk do t'i numëroj... Nuk është e vërtet kjo. Nuk do t'i numëroj me emrat e përveçëm drejtorët sade. Janë ndëruar edhe në kohën e Blerimit, edhe në kohën e Fatmirit. Gjdoherë shkollat e kajnë atë lashe, në kuris të atinë në zënzve, në kuris të arsimit ku është shpresa për të ardhmen, bëhet politika. E dim se arsimi ka qenë është edhe dëmbetet arma më e fuqishme, që ka ndryshuar dhe ndryshon botën.
ne vazhdojmë ta politizojmë arsimin. Edhe një minutë, një sekond, nëse kam. Një sekond, ju lutem. Vetëm ta shtoj se po ti numroj gjitha shkollat në Zhelin, nëse bëjmë krahasime nuk del asa një shkollë që është në Shkup. Dhe përmendi shkollën Kiro Gligorov, që është një hotel Sheraton për krejt shkollat e Zhelinës. Do e përmend vetëm shkollën e Zhelinës, të Leshnicës. Është amandamenti deputetës Ilire Dauti, janë siguruar, nuk dua të flas me cifra, po diku te 50.000 euro, vetëm për projektin. Shkolla para zgjedhjeve u rënua, edhe nxënësit tani nuk e di ku punojnë. Jo, kjo nuk është e vërtetë. Do kesh vetëm po. Mirë, gani kesh kuptim këtu. Zonja që e përmende ka përmend në parlament e kam djegat, është e vërtetë ajo që e ka përmend. Projektin e ka bërë komuna e Zhelinës. Domethënë inekzistent ka qenë projekti, kemi bërë. Kemi apliku në Ministrinë e Arsimit dhe Ministria e Arsimit kishë një shpalje që pjesën e parë, në dy faza, pjesën e parë duhesht e pa tjetërsisht komunat të ndërton, pjesën që i themin e karabina duhet të ndërton Ministria e Arsimit me mjetët e tyre. A, Blerim, a keni vizituar bazamentin Leshnicë që është ndërtuar? Pa, më tash, a dalën të bazamentit urdra. Thate, e përmendet se zonja Ilire, nuk është e vërtet. Është e vërtet, është e vërtet, mjetët janë siguruar për projektin e komunës. Po nuk është e vërtet. Jo të fillon të ndërtohet në atë mënyrë. Po nuk është more e vërtet, nuk është e vërtet, se ka projekt, ka shpaljet, lutem. Nëse do kishtë, neve në janë nda 2.5 milion denar për Palatin e Kulturës, jashta projektit TAF, nga deputeti Kastriot Regjepi dhe në kanardh prej ministrije neve dhe ati potencohet. Janë mjetët qeveritare të lëshuara Ministrinë e Kulturës që i jepen komunës Zhelinës të destinuar vetëm për atë qëllim. Nuk kam të drejtë unë ato mjetët të i përdor për diçka tjetër. Ju e mohoni se janë siguruar mjetët për të bërë projekti për shkollën e Leshnicës? 100%. E mohoni. Do të dëshmoni këtë edhe me shkrim? Po, more. Atër do të kërkojmë edhe me shkrim të dëshmoni këtë. Jo, more. Aj projekt, shifet ashiqare, të shkojsh në Leshnicë se këto mjetët që i përmend një ju, janë vetëm letër, letra banë shmos mund të shkruaj që farë duash. Pa tjetër e kam, vesh pak, nëse du ishtë zënsit e Leshnicës janë jashta shkollë. Mirë tash. Mësojnë në gjami. Mirë dhe, a më kjo tem tjetër. Si mund të rikuperojsh atë ndjenë dita e pare shkollës, mos hinë në zënsit në përklasa. Tash dalem tem tjetër. Urdra. Kam kërkuar nga basia lokale që të kenë bëtën pak durim sa të ndërtohet për arsijes e Ministrisë të Arsimit dyher i ka dështuar prokuimi publik, tenderimi. Këtë mund të dëshmoni vetë ju drejtoni Ministrisë të Arsimit nëse keni ndonjë mik apo ndonjë me letër zyrtare, me shkre zyrtare. Kjo është shkre zyrtare, pa miq. Po, pa miq, nëse e kam fjallën për të informacion zyrtare. Dhe e bërmë dhe në komune dhe që në institucioni ku e përmendë. Tani përfundoj procedura tenderike. Ne, si komunë, të kishim fituar mjetët nga deputet janë fjallë, do të na kishin ardhë mjetët neve si mjetët destinuara vetëm pra qëllin. Ka pas prokurim publik, tenderim ka pas. Nuk ka mundësi të ndodhe ajo. Projektin ne kemi bodhe, ka fakturim të kompanijës që kemi pagu në projektin. Mure ta të regove kompanijë kështë ka ndërdojt projektin. Kushe ndërdojt shumë të arsimi, ka shumë qështë e tjera që duhet. Në si shmire dhe të kapin këtë gjisa, e sa këto i thakit, ne ditë është këmë rëmë ditë dhe të shmire. Jo, ne nuk kapim, nuk kapim, mirë, ne të ne, tani, ne ishqe ojë, tani, ne kisha fjallën të tja sjeroj, nëse ka mundësi të sjeroj. Mirë, a të pajtojmë tashme atë, më atë, më thëmë, a ka mundësi të sjaroj? Ja, tani, të nëzërojmë pak temë se u bën shumë minutat e kalsimit. Ka mundësi të sjaroj? Dëmëdhënë, projekti ishte... Një replikë. Dëmëdhënë, projekti nuk është bën nga një kompani i Gostivarit, kjo e ka projektuar këtë projekt. Tani nuk më kujtojt emri se ka firma, po atë djalin e njofë personalisht. Nuk dohin detaje. Nuk është e vërtet. Po është e vërtet se projekti amandamenti është i siguruar për Ilire Dautis për shkollën edhe shkolla për fushat elektorale. Ma të regoni një dokument mjetër që kanë ardhë komunë gjenës. Nesër në komunë dhëtë vasil dokumentin. Okej. Okej. Ta mbyllim të... Nesër nuk e sjeve, du më thonë, du të adin qytetarë nesër nuk e sjeve. Po, po dhëtë vasil. Ne presim, ne aty jemi, ne marëm seriosisht të punë. Po, se një gjela bërë të vatëm përgënjështrojsh, pas i thua duhet adi në qytetarët, me nesër publikohë projektin e kanalizimit në Trebosh. Në këpash do. Në kanalizimit? Po. Të ke fjallën për kujësit? Kujësit. Oke. Falë. Nesër publikohë me lejën dërtimi me gjitha. Oke. Ja, po të ja fjallën se publikohë me një. Nesër publikohë. Pa tjetër.
Se tash zoti urdhna. Tani me që u futëm temën e arsimit, po, dëshiroj shkurtimisht tani. Tani shumë çështje tjera nda mbetën. Po, mirë, po tani gjithë po, temën. Po, po, se gjithë arsimi është shumë temë nxehtë arsimi, sidomos me keqardhje. Tani e them se ende merr flasim për gjëja të cilat nuk duhet të flasim, për ndrim drejtorësh, për nxjerrje të arsimtarëve nga puna. Është bërë praktik në çdo komunë këto probleme. Opozita për çfarë shkarkon? Qëllimi jon është të vim bëme kryetar komune për të shkarkuar drejtor, për mua është absurditet. Nuk e di unë pse duhet tani të mendojmë të bëjmë kryetar komune dhe duhet të shkarkoj 5 drejtor për çfarë arsye? Kur dihet se ata kanë mandat. Drejtori shkarkohet atë që tha Blerimi kur ka një proces. Nuk shkarkohet drejtori sepse është një partie tjetër. Po, vetëm kjo është mendimi im. Mandatin tim ka drejtori të bindjeve tjera politike që ta them drejt për drejt BDI, dhe nuk e kam shkarkuar. Pse se s'ka asnjë farë argumenti për ta shkarkuar. Është mandatin tim. E din, këtë e din atë. Thonë, nuk e kam shkarkuar se s'kam argument. Mirë, por kur kam vendim gjyqësor, unë nuk mund të triheshtur. Do ndalim tani tek të dashur shikues. Vendim gjyqësor për shkarkim drejtori ke? Për keqpërdorim. A, ku, cilë? Po juve nuk jo t'inglon, do shta serioze, kjo keqpërdorim, po une nuk mund t'a lejoj një drejtor që bën keqpërdorim tjetë dheri sa unë jam aty kryetar komunë. Nuk t'a lejoj. A ka bindje tjetër politike, ja, BDI është drejtori tjetër, një Hasan Tasimit, nuk e shkarkoj. Se s'ka argument për t'a shkarku. Po ke vendim meritor për drejtorën e Zhelinës edhe për 100 e taksesh. Di vitet e para, nuk kam shkarkuar asë një drejtor, që ka qenë i bindjeve tjera për rastin se s'kisha argument. Bëni, s'kisha argument. Të gjithë më i shkarkoj. Se të shkarkoj, për jo, si kam shkarkoj, s'ka pas argument. Këtë e ministri arsimit më bo. Jo, flasë, ne jemi që të mbilin, të përfundojmë temën e arsimit, se desha dalë të transparenca dhe logarithënja, do të nisim me ju, zoti Izairi, sa keni qenë, sa do tjeni transparent, faktikisht, nëse azotoni për transparencë dhe logarithënje për para qytetarve, që në qofë se do të fitoni komunën, ti arsjetoni çdo denar se ku e shpenzoni. Shqipni, në institucion publik, në komu, nuk mundesh edhe ndryshe. Tjetër janë akuzat në nivel në mes kandidatve se nuk kemi transparent, nuk kemi, edhe ne kemi qenë trangumbile në nivel të rajonit, po logot kisha notën më të madhe. Mirë po, fundja dhe komunat... Unë do të publikoj nëse së është e vërtet. Jo, së është e vërtet. Unë do të publikoj. Ne esër, mas në esër, do të gjenj. Së në gjeni, si të publikoj, 78 vend në Zhelina. Talem, premtoni se do të zotoni së do të keni transparent. Sa do ku do të jarë që të... Talem, blerimin e të përgjigjet për mu, më mira. Zotë i zedim, talem. Nuk mund të unë të jemi qëtë, dhere sa thotë kam qëtë rrgum lartë. Si dhe thamë, vendin e 78, dhe vendin e 30 nuk i ledzojnë mo. Ki 78, si dhe gjej? Po mundën e këqunë më njerë, të tish, dhe kemë problem të aksin në 2009. Dhe me thonë, komuna e Zhelinës prej vendin 78, rangohet vendin e 2-tin më njerë, farë më njerë më njerë. Si duke të problem dhe duhet asë gjedhi unë, se dheri tani komuna ka shërbirë vetëm si një shtab partijak. Edhe në të kaluarën, edhe tani, shtab partia klasik. Asnjëherë komuna nuk ka qenë funksion të qytetarëve. Flasëm për Zhelinën, apo, flasëm për realizim. Komuna e Zhelinës sot është në top 10 komunat që nuk e them unë. Me sukses të realizimit, nuk e them unë, nuk e din, nuk e din, ka dhe din, nuk e interesu për komunë, nuk e ta dish, ka dhe din, ki të një angazhu me punë tjere. E interesu ti, po jam, kam punë të minja. Po nuk e more, për temat e komunës, jenë tema serioze, ti e me angazhu me punë tjere, ta s'ke shkatë bësh atje, ke ardhë këtu pak të, dhe në, ti meresh me kjera djera, komunë a punë serioze, dhe më dhe nuk mund komunë një t'jallom njërzeve jo serioze. Njerëzve cilët kanë, janë talë me komunën e Zhelinës. Dhe më dojnë, komunën e Zhelinës atë e shku në drejtim të mirë, më them shkëllqishëm, me rezultat, jo unë që e them, ka rezultat, ka raport, letë delë, dikush, jo këshu me muhabete emocionale, veç pak, letë delë, mirë me flasim sërtarisht, letë delë një raport për komunën e Zhelinës e rangon dobet,
Edhe unë kërkoj ndjes. Zoti Sejti, do të thëri kthehemi sërish se harxuam kohë shumë me replika e kundër replika. E kishim fjalën tek transparenca dhe llogaritja. Nuk e përfundova replikën për komunën, nuk e përfundova, po mos e krijoj më vonë edhe një ato sekonda që isha në dispozicion. Po fat mirë, vetëm 78 që qenë ofat mirë. Ndërmjet natëve të kaluarës që duhet të krijosh, çka do krijosh? Transformojmë edhe në të ardhmen. Ne nuk jemi armiqë, ne jemi rivalë, po politikë dhe duhet të ndeshemi me ide dhe duhet të ndeshemi me argumente. Çka do krijosh? Ta ndëgjojmë njëri tjetrin, për ato se garojmë tash edhe shqetarët do të mendimin se fundi fundi nuk jemi këtu për t'ia thënë njëri tjetrit, jemi këtu për t'ua thënë njerëzve që na ndëgjojnë. Këtu jemi para njerëzve, edhe pse jemi 4 veta, 5 veta, por jemi para njerëzve. Komuna është çmontuar. Ja nuk është. 9 urna? Jo, jo, komuna është çmontuar, nuk them vetëm gjatë mandatit tuaj. Komuna është çmontuar gjatë prej vitit 96 kur ekziston, fillon të çmontohet gadal-gadal. Komuna aq është e zhitur në borxhe sa që duhet ta shesim komunën edhe kjo është vërtet. Gjithse dia duhet ato duhet ti mbulojmë ato. Kjo është transparenca. Sa do të jeni transparent? Zotoni para qytetarëve se do të jeni transparent dhe do të jepni llogari për çdo denar që shfrytëzon. Aty është edhe motivi. Aty është edhe motivi, aty është edhe niyeti im se jam këtu. Në rregull, okay. Zoti Nazifi, se edhe juve ju ngelëm shumë borxh për shkak të replikave, premtoni për llogaridhënie, do të jeni ashtu siç e kërkon? Normalisht. Çdo qytetar të di se ku shpenzohet. Do të thonë çdo kandidat që del në zgjedhje kërkon votën qytetarit, më thonë qëllimi vetëm është ai që bëj punë dhe të jap llogari. Sepse Po, vazhdo, s'keni dim. Qëllimi jonë nuk është të bëhemi kryetar komune, dhe prej ditës hanë, marrjes të mandatit, komunën të quajmë si pronë personale. Sot, komunën Zhelinës, nëse më lejohet, ju dini që 18 vendbanime nuk kanë bashkësi lokale. Më falë, ilegale, po, legale, se, më thonë për 10 vite, me dëshirë, apo me ashtu, njëzit japin kontribut, po zyrtarisht, vullat e bashkive lokale rrinë që 10 vite në sirtar dhe komuna. Edhe pse, këshili i tanishëm, ka pru vendim që të formohen bashkit lokale në për pshatra. Sot e kësaj ditë s'ka asnjë bashki lokale, po tani flasë, më leni ta të flas ti. Unë nuk përmenda se ti e ke bën ti, apo e ka bën fatin. Nuk e ndërpreva. Unë flas për një realitet që është. Nuk e ndërpreva, nuk e ndërpreva. E, pse tani bëhet kjo? Mendoj se qëllimi është shumë i qartë. Do punoj ku të du, do punoj çka të du. Llogarisë ja pas kujt, bashki lokale s'ka. Projektet që të ndërtohen nëpër fshatrat do i bikëqirin aktivistat partijak e kështu me radhë. Transparencë për të deklaru në këtu si jemi transparent, më thamë, duhet të bisedojmë edhe këto tema. Që qytetari nuk i din, dikush, po dikush edhe i din. A qytetari thjesht do dhe një raport mujo, se ku ishim, edhe kjesht, më thamë, është një raport se sot ne bisedojmë për qytetari, nuk bisedojmë për vete, por duhet të shpalosim gjithë problemet, se ku thashun se ka shumë probleme, dhe nështë edhe më shumë do dalin të ardhmen, po kjo, realisht kjo situata momentare në komunën. Po, do ta kemi edhe pyetjen e fundit për shkak se mbesin edhe shumë, por edhe çështjen e emigrimit do ta flasim. E dim që është, siç e përmendëm edhe më herët, është një fenomen rajonal, por përballen me këtë largim të kokës apo të trurit, do thoja, gjitha vendet e rajonit. E keni do e nisim me zotin Ziberi, keni ndonjë plan konkret për të frenuar këtë largim masiv, do thoja, të rinjve? Sidomos pasi e kemi edhe shifrat se zonat rurale janë ato që dominojnë me emigrim. Si do ta zbusni këtë? Shkurt vetëm do t'ju lutja për shkak se jemi në fund të kohës. Mund ta quajmë edhe deportim të rinisë. Thash edhe më herët se ne vazhdojmë edhe akoma të rrisim fëmijë për Evropën. E kemi zbutur papunësinë, ka zbutur Hamburgu dhe Berlini. Evropa, ne nuk e kemi zbutur. Folëm për punësime në komunë. Ne të ma thunë kandidatët që kanë qenë aty mbrenda. Sa zyra ka komuna, edhe sa punëtor. Ato punëtor duhet të sistemohen, edhe duhet të shfrytëzohen, se aty ka njerëz mirë, njerëz shëndosh, njerëz të shkolluar. Ne jemi një Zhelinë që jemi afër qytetit që kemi dy universitete.
Edhe vazhdojmë të bëjmë politikë me kuadrët e vjetra. Edhe vazhdojmë të njëjtën politikë ta bëjmë. Ndryshimi rëndësor është i domosdoshëm. Jo pse dua unë, pa jo është nevojë edhe për kundër kandidatët. Ne kemi bindje të ndryshme politike, po edhe fatmirje dhe blerimi edhe zotnia i kemi hallet e njëjta. Rinia largohet. Gjithë këto projekte që i flasim janë bosh projekte. Pa njerëz nuk janë projekte. Projekti më i shëndosh, më i realizuar deri tani është emigrimi. Ne flasim për një ekonomi e cilën e kemi në koma. Po, duket për s'ka jetë. E konstatuam gjendjen. Keni një plan konkret se si do ta ulni këtë? Plan konkret, si keni menduar në një projekt se ja ky për shembull, përmes këtij projekti do të tentojmë ta ndalim emigrimin. Po do ndërlidhim edhe si më parë. Mund ta ndalësh emigrimin. Mund ta ngadalsojmë se s'mund ta ndalësojmë. Mund ta ngadalsojmë që apo ta ndalim këtu ku ka ngelur se për ndryshe do të mbetim vetëm ne. Do bëhet politika gurbet vetëm për politikanët, atyre do duhet të shkojnë të kërkojnë një darë ndikun tjetër. Si mund ta ndalim? Transparencën e përmendëm. Ne të ma thonë kundër kandidatit një projekt që ashtu si e kanë realizuar, se asnjë projekt nuk është i realizuar shëndosh. A ka dalë me faturën në rrjetet sociale, aq ka kushtuar edhe ne do analizojmë me të vërtetë a kushton aq ai projekt. Por kanë dalë vetëm me fotot, ta shofi njerëzit se bëhet diçka këtu. Se si bëhet? Kualiteti i asaj pune nuk bëhet analizë, nuk ka llogaridhënie. Nëse ndërpritet korrupsioni, nëse ju jepet mundësi administrative investitorëve që kanë ardhur edhe në të kaluarën po kanë ikur, se kanë hasur në bariera që ata nuk ka mundur t'i të kalojnë. Nëse ajo barierë t'i kalohet, atëherë ne kemi investitor, ato investitor, ajo diaspor neve në mban gjallë tu. Jo politika, jo pushteti. Falënderi, zoti Ziberi, do të njëjtën pyetje kam, keni në plan konkret për të ndalë? Do të thotë, në krimit rive është proces global, jo vetëm. Po, dhe komuna... Ne diskutojmë ati ku jemi ne. E dim se është... Ma herët të kredi. Urna, e dim, zotin... Ju lutëm, ju që të shkoni në raun dit. Dhe të marim edhe të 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 shkoni ju, unë dhe e përfundin parën kësme. Si dimi është 17. Dhe të të njerëzë. Jo, të ne. Pa, kisa, dimi është 17 nëse të parë i shkoni. Të ne. Ta është do është, para ti e i frustrum, se ke hetuar që do mbish në parë. Jo, jo. Të është proces global dhe ne, me gjithë të nuk duhet të rimduar kryqë. Unë edhe subjekti im kemi kontribuar mjaftë. Gjithë keni kaluar në Përshëlin dhe shini një zonë industriale që para 5 vitesh me rëzohi i gure drunë, kam shitur tokat, kam bëhe këte, kam bëhe atë. Në atë zonë, sot janë dërtu mbi 10-15 objekte, bile blerimi që u akthen të tokat bashkësive vendore dhe i do li të lavdrohat me atë zonë, se do të tëtë ne duhet jemi transparent, duhet që të hapim vende pune, të mundohemi, aqë sa mundemi, të kontribuojmë edhe në nivel shtetëror, që të japim kontributin tonë të ngrejmë ekonominë, të rregullojmë standardin, të gjejmë vende pune njerëzve, indirekt ta ndalim, apo ta zbusim edhe këto lëvizje. Edhe këto punë që i bëjmë, ne duhet i bëjmë ballë hapur, duhet i bëjmë me vendosëmëri, jo shembull, unë dakord që më kam shqitë toka edhe unë ka shqitë edhe blerimin në grupë qimë. Mirë po, të lutëm, shkon në ethirën shqili Gjamiz, a i betohet dhe përbetohet dhe fletë për transparent. Kam ke fanë Gjamiti, nuk i në Gjamiti. Po ishte i liri edhe i qetri edhe i qetri. Përbetohet se nuk e kam shqitë tokën. Do të thotë, thëllim ore kam shqitë se dhe bëj prodhim të energjis, apo për çka e ke shqitë. Dhe këtu janë dalimet, transparent, zogësbu dhe te e blerim. Ti, kështu është problem. Unë kom vepra, kom zonë industriale, e dini gjithë. Nëse këni kalua ndi e dini, sa do që ta mojë dikush? Ja, të japim edhe këtyme të një të në kohë pasta, edhe një replik do të japë për fund, zotë Ziberi. Zotë Sediu, për çështjen e migrimit, keni parapam në një projekt konkret për të zbutë? Tash, nëse flasim globalisht dhe përgjithsisht, ne mund të flasim këtu tanë ditën për ratë se egzodusi shqiptarëve si ka ikur. Se ki nuk e procesi këti viti, apo i vitit kaluar është me vitet të tëra sistematike. Dhe për këtë mban përgjithësi partia që ka qenë pushtet 20 vite. Zyrtarisht, nuk flastu me ndo një tendencë, sa jo i ka bë politikat e se si të du të ndalit të rinin këtu. Në komunë Gjelinës,
Ne një kompani nga Gjermania e kemi bindur këto të jetë, e kemi ndalë, ajo ka qenë gjithë rajonin në përgjithë komunat dhe u ndal në komunë Gjelinës, pasi e pas aty ne nuk i kemi ofruar asnjë element korrupsioni dhe ata u bindën Gjermanian ata dhe u ndal në komunë Gjelinës dhe ata kanë deklaruar dhe kanë paralajmëruar 6 vetëpunësime të reja. Me punë ka nisur që 4 muaj ose 5, nëse zgaboj, dhe punësimet e para 10 i kanë realizuar dhe normalisht çdo javë ato po zgjerohen. Fabrika tjetër, holandezo-turke, me seli në Kroaci, nisë edhe ajo një hapje të fabrikës reciklimit plastikës që ka paralajmëruar 200 punësime dhe do të bëhet publike shumë shpejt, edhe atë kemi bindur që ne të ndalen në komunë Gjelinës dhe nuk ka qenë lehtë. Fabrika tjetër, Pol Blume, POM, nga Polonia, reciklim i fabrikës elektronikës, ajo ende nuk është hapur dhe ende është në procedurat e licencimit dhe dokumentacionit, pasi me Ministrinë e Ambientit duhet kalojmë disa procedura, ajo nuk do hapet, do me thonë, ndoshta dhe deri fund këtij vitit, për të qenë transparent dhe për të qenë i realt. Mirë po, tokën e ka marë, kontratën e ka të nënshkrume dhe informacionin zyrtare ka dorëzuar në komunë Gjelinës. Përveç kësaj, ne jemi në procedurë qeveritare prej vitit, do me thonë, 2018-19 me një kompani sloveno-italiane për reciklimin e mbeturinave që e përmendi pak para zotniu 60 milion. Unat shumë atëherë dhe sot e kam përmend për rajonin e Pologut dhe jo shumë është ndoshta dhe më e madhe, por nuk është vetëm për komunën e Gjelinës, nuk do t'i shërbej komunës Gjelinës vetëm, është për gjithë rajonin e Pologut, pasi ne në rajon të Pologut jemi 9 komuna dhe këtë problem të zgjidhjes problemit mbeturinave e kemi krejt komunat njësoj, dikush ma shumë, dikush ma pak, dhe ne du t'a zgjidhim këtë problem. Ki problem nuk zgjidhe duke i dërguar mbeturinat në Rusino apo në Drisla, pasi ekzistojnë dy deponi zyrtare nga ana e shtetit. Ne duam të zgjidhim, të reciklojmë, të asgjësojmë këta mbeturina. Dhe për këtë arsye, kemi bë projekt dhe kemi bë fisibilitet me këtë kompani dhe i kemi bindur që të investojnë Maqedoni. Është procedur qeveritare, ka dokumentacion nëse doni dhe e publikoj, por ajo është zyrtare, nuk ka mund qëka të shte ma shumë. Zotin Azifi, për që është qene emigrimit, për fund, se e kemi kaluar të gjitha limitin kohë. Tani, si që thane dhe kandidatët tjerë, thane që është emigrimit nuk është prej sot, është prej kohësh, kanë emigru dhe prind tane, gjishrit tane, mirë po, ajo që tha Mahiri, ne të paktën duhet ta stopojmë, se kretësisht nuk bëse që dhe ndarë. Dhe ta marrë një sekund, vetëm pak. Tani ikim prej dëshprimit, atëherë kemi ikur prej arsyeve tjera. Për këtë nuk mund të mos mbajnë edhe kandidatët para prakisht që kanë gjenë kretarë komune, faj, se Fatmir i tha se ndërtu 15 objekte në tokën që ka shitaj, blerimi thot do vinë 3-4 investitorë që do bëjnë fabrika, dhe asë njëherë s'kemi ndëgju të më thonë, brenda kësaj kohë se në 15 fabrikat që janë bëjnë në zonën e Gjelinës, zonën industriale, janë punësu 800 vetë prej komunës Gjelinës. Nuk e dim ka janë ato punëtorë. Një të nxëve, tha dhe blerimi, se 60 punëtorë, nuk e dim. Mos në amqoj dhe neve, që një lear që është shumë afër Gjelinës, mirë për i vje komunës të Tovës, ka të punësum, nuk e di sa vetë, për shdo ditë në shofim autobus, ka pesa që është në shdo ndërim që vinë nga kustivari punëtorë. Këtë është dasht këto. Mirë, politikat në doja janë të qeveritaret, është zona e lirë, nuk kemi të drejt atit ndërhim të zona e lirë. Ajo është zona e lirë e vetë me... Po, në politikat qeveritare janë partit në pushtet cilat njeve në përfaqet. Po, e kam fjarën për... Po, jo, jo, këtu, të thanë, gabimi tashu nuk e kisha konkretisht... E mo honë se janë ndërtu ato objekte? Jo, jo, nuk e mo. Janë ati. Janë ati. Kanë punësuar njerës. Po, nuk e di, unë personisht nuk e du se kënë njerës sa bënë publike janë punëtorë Gjelit, komunës Gjelinës, se ne flasim për komunës Gjelinës. Në interesën për qytetarët e Gjelinës si ta zbusi. Që ishte e më hufi e një ka. Unë, në thonë, këto vitis kam dëgju se në të fabrika janë punësu 800 vetë banorë të komunës Gjelinës. Ose tani blerimi prezentoj se do të vinë i vizitohë. Po janë hapë disa. Po janë hapë, po tani nuk e dimë, mos në i binë njëse dhe punëtorët prej Shkupi. Arti fjushërish. Do të kemi nga regjia më njoftojnë se kemi edhe disa minuta kohë, do të dalin tek bashkëpunimin ndërkomunal. Me juve do të afëdhem Zotin Ziberi,
Çfarë plani? Kisha një replik. Një replik, urdhëro. Kisha një replik. Një minutë replik. Shumë e drejt kishte parafolsi, se ne gjatë 30 viteve na vizitojnë investitorët e jashtëm, na vizitojnë edhe premtojnë se do të hapen fabrika me aq kapacitete, por nuk shohim fabrika me aq kapacitete. Ato vinë, fotografohen, edhe shkojnë. Atë që e përmenda edhe pak më parë, mënyra si administrohen komunat edhe si administrohet shtetin përgjithsi, kur ulen në dyrë të mbyllura, prej aty dalin të dëshpëruar edhe largohen. Në kuptoni ku e kam fjalën. Ne jemi të rrethuar me zona ekonomike në Zheli. Po thash ekonomia është në koma. Ekonomia duket, por s'ka jetë, dekompozohet. Rinia ikën, ajo zonë ekonomike që e përmendim në Zhelin, gjithçka mund t'i thuhet zonë ekonomike jo. Ashtu, me plot kuptimin e fjalës, si duhet të jetë një zonë ekonomike. Ekonomia shifet në fshat, shifet në komun, se sa ka ndikuar në zhvillimin e ekonomisë dhe në mirëqenien e njerëzive që jetojnë në atë komun. Po, ju falënderit, përfundoj edhe minutazhin, zoti Zahiri, por do të flasim për këtë çështjen, desha ta filloj me çështjen e bashkëpunimit ndërkomunal. Keni para parë ndonjë projekt konkret për bashkëpunim mes komunës Tetovës, mos jeni edhe në... Jo me Tetovën, për arsye se unë thashë edhe më herët, e ceka, ne katër komuna, Vrapçishti, Bogovinja, Vrvenica dhe Ejona, bëm hulumtime, projekt ideor dhe më në fund edhe projektin realizus, i cili është në nivel të rrënët pologut, kemi edhe në vendime në këshilat komunale, që nga sa sasi të uj do merë Zhelina, 90 litra në sekund, dreth 10 i ka Vrvenica, dreth po aqë 30 apo 10 i ka Bogovina dhe 60 Vrapçishti, dhe ki projekt është me rëndësi shumë jetike për banorët e këtire, edhepse Bogovina dhe Vrapçishti kanë nga diqka, uj, Vrvenica dhe Zhelina, kemi tani uj nga pombat, nga puset, që u dërtuan atëherë, ka qenë publika, jo. Me gjithate, uj që do vinë nga shari, është uj me të vërtet uj cilësor, dhe unë për këtë projekt, jo që bëj trisni për çdo ditë që tjetë edhe në programin e agendës blerët, kam bërë edhe më herët dhe jam i sigur që brenda 4 viteve ki projekt ndërkomunal dhe jetë prioritar. Mande ka shumë nevoja për të punu në si rajon Pologu, pasi edhe kemi rajonin e Pologut, ku më ledhemi në nëndë komunat, takohemi, duhet të zhjithët definitivisht, që është që e reciklimit të meterinave ma, u zgjatë ose rëzgjatë. Ne në atë mandat, bile kishim të hapur edhe në kanë publik për meterinat dhe ishin pori edhe një kompani tjetër, e ka maru emnin tashe Austrisë. Mirë po, unë bajtë në zgjedhjet parlamentare, u vonu procedura, nuk e di që ka ndodhë, ishim para në shkrimit edhe të marveshjes, që të jepet me koncesion deponia Rusino, dhe kishte afër 4 apo 5 punkte ku do mblidheshin meturinat, dhe kjo do funksionon të mendoj se shumit. Me gjitha te, këto çështje, pa tjetër që të kemi bashkëpunim dhe komunal, se duhet s'ka qare. Edhe për zhvillim më të mirë të komunës, zoti Sejdiu... E keni fjallën vetëm bashkëpunim dhe komunal brenda Maqedonisë? Brenda Maqedonisë, po. Po, pse jo nëse keni në plan program që edhe bashkëpunim... Ne kemi të nështruar... Bashkëpunim ndërkuvitar. Ndërkuvitar, po ndërkomunal, e kisha qështin. Jo pëjtë ndërkomunal. Po, ndërkomunal. Po thaj nëse mund të potencial... Mirë, ne si potencial duham të shfrydzojmë ata, ne kemi, jemi antarë zyrtarë, për herë të parë, 2020-ën, të njësive veqeverisës lokale të Turqisë, janë edhe komunat tjera, Tetova, Gostivari, Brvenica, Zhelina, Shkupi, shumë tjera, Studeniçani, shumë tjera. Edhe ne u bëm antare 2020-ën, jemi të binjakzuar me një komun që është shkëllqyër në Shqipëri në aspektin e performimit kulturës, pra me Korçën, që për ne është krenarit të kesh një komun apo si motër si Korça. Në muajnë 26 prill 2020, kishim konfirmim zyrtar me dy komuna Rrethina e Breshës në Itali, për shkak se a i shtetë u izolua totalisht nga pandemija, ju e dini se e goditi Italinë të parën, dhe neve na u pa mundësua që të shkojmë në atë vend për të lidhë atë marveshën e binjakzimit.
Dhe ne normalisht se do të shfrytëzojmë këta resurse të komunave që janë normalisht shumë të pasura dhe që t'i shkëmbejmë eksperiencat me ta dhe në të ardhmen t'i aplikojmë edhe në komunën e Zhelinës. Sa i përket bashkëpunimit ton ndërkomunal, ne veç kemi realizuar disa projekte me komunat. Cilin komunë? Me Tetovën, për shembull Trebosh Tetov, rruga që u realizuar në bashkëpunim përmes qendrës zhvillimit të rajonit Pologut, pra kemi realizuar atë rrugë. Jemi po ashtu në bashkëpunim edhe me rrugën Falisht Strimnic, që investitori është komuna e Zhelinës. Dhe normalisht se ne me stacionin e filtrimit do duhet bashkëpunojmë edhe me komunën e Sarajit, për arsye se për shkak të pozicionit gjeografik ujrat duhet përfundojnë në Saraj dhe ne patjetërsisht detyrohemi të kemi bashkëpunim me ta. Dhe normalisht sa i përket aspektit malor, edhe me komunën e Barvenicës dhe me komunat tjera që kufizohen me teritorin e komunës Zhelinës. Falënderoj, zoti Nazifi, në këta drejtim, keni në plan ndonjë bashkëpunim ndërkomunal? Tani, bashkëpunimi ndërkomunal është si patjetërsisht, deshëm s'deshëm, ne duhet bashkëpunim sepse jemi këtu. O, në çështje infrastrukturore, o, në projekt? Në lidhë gjithë shka që ne bashkëpunojmë, normalisht do të jemi të hapur dhe me bashkëpunimit kemi me komunat, si thënë, ka komë që ndërkomtare, më thënë me Shqipërinë, me Kosovën, me gjithë këndë, ku ne do kemi nevojt, marim ide, që këmbejmë mendimet ndryshme, sepse jemi këshu si jemi, jemi një komunë, e cila, tani mos them vetë, nuk mundim të bëjmë gjithë shka, sepse ndoshta ka komuna që kanë eksperiencë më të madhe se ne, dhe ne dashëm s'dashëm do të jemi detyruar, do të vazhdojmë aty ku e kanë lanë para forcit, më thamë, dhe ku kanë mri ato, mirë po, jam i bindur se gjithë kryetarët, faktisht, këtu që jemi në si garojmë, faktisht, nga kandidat. Por kandidat, e kemi parasysh se është në patë që të sushë për që ne të bashkëpunan. Bashkëpunan, po, dhe nga një pyetje për fund, cili do tjetë mesajji për votuesit, me që se jemi në fund, pra është pyetje e fundi, cili është mesajji që e përqoni dheri tek votuesit tuaj. Zoti Ziberi për ju, pas taj vazhdo me... Vazhdo me njëta pyetje për mua, po është pyetje re? Po, urdhëro se të ngella borç, për çështjen, një minut keni ko për çështjen e bashkëpunimit ndërkomunal. Ndërkomunal. Ja shkurt do e them, është një projekt i përbashkët, që e kemi biseduar edhe me kandidatin e komunës e Tetovës, që dhe jetë një projekt i përbashkët për vërshime që vinë pejsharit, dhe mos për fshatit poroj, që të mbrohen ato vendbanime dhe të mbrohen pronat e tyre, që mos të marko, atë do të shpalosim ditët në vijim në fshatin Trebosh. Po, gjatë fshatës e cila po vijan. Po, zoti Zajri, do të dilësha të pyetja e fundit, një minut për mesajin që keni për votuesit, pasi e për mbyllim. Të dashur bashkëvendas të mi, zgjedhja juaj është një rëndësie të veçantë, sepse ju jeni ata të cilët vendosni për të ardhme në vendit tuaj, të familjes uaj, të fëmijëve të uaj. Ju, para se të vendosni, mësë mirë e dini se kush, sepse ne të gjithë flasim fjalë të mëdha, po kush fjalët i këthen në vepra. Dhe ne jemi ata që ndërtuam dhe realizuam, e dini fort mirë dhe ju betohem që do të bëj të njëjtën. Ju lusë që me datë 17 të to, të votoni numërin 3, agendën e gjelbërt, dhe të votoni jetë. Një falemderit, zoti Fatmir. Zoti Berim, mesajë i fundit juaj. Atëherë, të dashur qytetarë të mi, bashkë vendas të komunës Zhelinës, ashtu si që punuam ta 4 vite, kërkojmë nga ju që të na përkrahni në jetësimin e projekteve të cilat i realizuam dhe do t'i realizojmë projektet e radhës. Ne si Komune e Zhelinës jemi duke ecur në drejtim të duhur, ashtu si që kishim dashur të gjithë ne para disa viteve, dhe sot bashkë me mua edhe ju, po gëzohemi që Komuna e Zhelinës ka gjetë rrugën e vërtet, është duke ecur me hapat shpejt dhe të sigurt për të ardhmen tonë, dhe për këtë drejtim duhet që mos e lëshojmë nga duar tona, për arsye se neve
nuk kemi as në ndërmend, po as nuk kemi lodhur që juve t'ju shërbejmë dhe këtë kemi bërë dhe ta bëjmë me kënaqësinë më të madhe. Komuna e Zhelinës ju e dini ku ishte dhe ku është sot. Ju më mirë se të gjithë vlerësoni, pra votoni me kakrejt numrin 16 në 17 tetor. Faleminderit zoti Blerim, zoti Nazifi, për fund. Për fund do t'i kisha lutur gjithë qytetarëve që të votojnë numrin 11, sepse me më të zotët ka shpresë, më thanë, motëja jonë. Unë ju përpëtoj qytetarëve, së do t'ju akthej dignitetin e humbur gjatë tire 25 vite dhe qeverisjen komunën Zhelinës, do t'ju akthej integritetin. Unë nuk do të bohem kryetar komunit të investoj atje ku mendoj se do të përfitoj politikisht disa vota, po do të merremi me gjithë fshatat, faktikisht duke dedikuar problemet se cilat fshata për momentin janë, dhe do të punojmë, më thonë, me nder, jo për vota, po për politik, sepse këtu të ne edhe ajo ka ndodhë, do të bëjnë një gjithë rrugë që atje se mduhen votat, thanë, unë ju premtoj se do t'ja kthej dignitetin dhe integritetin qytetarit. Në familje, zotin Nadin, edhe për fund, zotin Zberi, edhe ju fjallën e fundit, një minut, ndajmë mesajin që keni për votuesit, të cilët nga përcjeli, sigurisht, gjatë këti debati. Po, mesajin qytetarët e kanë marrë gjatë 20 viteve. Nuk ka nevoj të japim mesaje, mesaje kemi dhënë gjatë pluralizmit që 30 vite mesaje, se qëfar do të bëjmë, po asë njerë nuk e dhamë përgjigjen sa s'kemi bërë. Nuk do të meremi me të kaluarën, kanë bërë arë sa kanë ditur, arë sa kanë mundur, edhe ashtu si kanë dashtur. Qytetarët do e zgjedhin numrin vetë, do e zgjedhin kandidatin vetë, do e zgjedhin të ardhmen, do e zgjedhin një ndryshim rendësor. Dita e votimeve le të jetë një ditë festive, një ditë bajrami, pa bërë shtypje, pa bërë një politik të egër ashtu si kemi mësuar të shofim edhe e shofim pjesërisht, po t'i lëmë të lirë të shprehin bindjen, mos e nënshmojmë vedijen e atyre, mos e nënshmojmë nivelin që e kemi si komp, le të votojnë të lirë, le të zgjedhin më të mirin. Ma e mirë është komunë në Zhelinës, ne ta zgjedhin komunën, ne citon komunën. Faleminderit. Zoti Zahiri, Zoti Ziberi dhe Zoti Nazifi dhe Sejdi, ju falenderoj që ishit pjesë e këti debatit të sotëm. Faleminderit edhe juve. Faleminderit, ju urej suksese, juve të dashur shikues, ju dëshiroj mbrëmje të këndshme, ju faleminderit që në ndoqët, bashkë miru pafshim.